si që dje u tha nga të gjithë folësit shumë të respektuar që adresuan konferencen, duke filluar nga nënkryetari Gjykatës Lartë, Zoti Sadushi, nga Presidenti Republikës, Zoti Begaj, mandej nga partnerët kryesor të reformës së drejtësi, pra ambasador e Shtetet Bashkuara, ambasador të Këshillit të Evropës dhe të Delegacionit Bashkimit të Europian. Çështja e rikuperimit të numrit të gjyqtarëve, ndjes, është një çështje me prioritet që duhet parë me prioritet absolut. Por cila është rrethana në Shqipëri? Duket si një komplot, pra u hoqën gjyqtarët dhe përgjithsisht shoqërohet kjo me emrin e KLG-s që bëri dhe reformën e rrethëve gjyqësore. Ju me të drejtë konstatoni që pavarësisht sa reforme shkrirjes së gjykatave, ndjes nuk mjafton një numër prej 23 gjyqtarësh në apel nga 75 minimalisht të projektuar që duhet të si thua përballin nga kërkesat e mëdha të çështeve gjyqësore, të mundet ne të shohim rezultate shpresdhënse shpejt, të paktën jo përpara vitit 2026. Sepse këta gjyqtarë që u mblodhën bashkë me dosjet respektive që kishin, nuk është se u mblodhën për të shqyrtuar vetëm ato dosje që kishin aty. Ata erdhën me një paj, e cila është në një kuptim një ngarkesë për të gjithë tashmë, sepse në qofse në vitin 2016, nga treguesit që InfoChip ka vlerësuar sistematikisht, një çështje themeli civile në apelin e Gjirokastrës përfundoi në 94 ditë. Sot që ato grumbulluan në Tiranë, nisin dashur pa dashur me një mesatare prej minus 4.2 vite në pritje, për shkak se aty është beklogu i Tiranës, beklogu i Vlorës, beklogu i Durrësit. Në qofse në apelin e Korçës, një çështje në vitin 2016-17 shqyrtohej mesatarisht për rreth 104 apo 110 ditë, do të duhet që çdo çështje që vjen nga ky rreth gjyqësor tashmë në apelin e shkrirë këtu në Tiranë, të duhet dhe kjo të presë mbi 4 fish më shumë automatikisht, palese kur mandej pasaj përfundon gjykimi. Thënë të gjitha këto, reforma e rrethëve gjyqësore tashmë është analizuar që ka qenë më tepër se sa një iniciativë, një reagim i detyruar i KLG-s për të grupuar tashmë në një gjykatë vetme ata pak gjyqtarë të mbetur në 6 gjykatat e apeleve. Sepse siç ju e dini, me ligj nuk mund të ketë gjykatë apeli në Republikën e Shqipërisë me më pak se 10 gjyqtarë. Ky numër që është në fakt një margjin ligjore detyroi KLG-n që teksa të gjitha gjykatat, përfshi dhe vetat të Tiranës, ishin me më pak se 10 gjyqtarë, të merrnin 2 nga Korça, 5 nga Shkodra, 6 nga Vlora, për të bërë me aq sa mundën një 23 gjyqtar, që vetë gjykata e apelit Tiranë në vitin 2016 i ka pasur e vetme. Pra, imagjinoni, 6 gjykata të mbledhura nuk e bëjnë më trupën gjyqësore që kjo gjykatë ka patur në vitin 2016 përpara reformës së drejtësisë dhe përpara reformës së rrethëve gjyqësore. Lajmi i mirë është që të gjithë aktorët, nëse deri dje ishin të ndrojtur për të pohuar këtë të vërtetë, që mungesa e gjyqtarëve çon në kompromentimin e aksesit në drejtësi për qytetarët, në konferencën e djeshme kjo ndrojtje është shkundur. Të gjithë pranojnë këtë realitet, duke filluar nga vetë Gjykata e Lartë, nga vetë Këshilli i Lartë Gjyqësor, që derivon nuk e ka pranuar, më ne duhet të jemi të sinqertë me të vërtetën, dhe